Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtare e njohur Xhensila Mertezaj është në pritje të ëmbël. Ajo para disa muajsh ka njoftuar ndjekësit e saj së shtatzën, ku dhe ka publikuar disa foto nga pushimet. E veshur në të zezë dhe e lumtur pranë familjes së saj, ajo duket shumë bukur. Në këtë foto, ajo duket se po i kalon pushimet në Greqi. Kujtojmë se Xhensila Mertezaj dhe Beskallaku janë prindur të një vajze e quajtur Ajka.